Unë do të rishqyrtoj në semel qëndrimin tim ndaj këtij parlamenti që më shumë se çdo gjë tjetër ka hajdutë të shtetit. A është do të dorëzoni mandatin? Më falni, në një minutë. A jeni dëshmitar se Sjol Sirama del protagonist në vjedhjen e shtetit, jo në një, por në disa afera? A mund të vazhdohet me kështu? Demokracia këtu është në duart të mobokracisë. Demokracin e kanë marë banditët dhe hajdutët e shtetit në kthetra. Revolucioni demokratik është absolutisht rruga e vetme, përmbysja e tyre me çdo kusht, me të gjitha mjetet e mosbindjes civile demokratike, është rruga e vetme, sepse ky parlament është turpi i madh i Shqipërisë, i Ballkanit dhe i Evropës. Do të dorëzoni mandatin? Të gjitha opsionet janë të hapura. Unë qenoj i hapur për çdo opsion në kushtet e këtij parlamenti me shkallën më të lartë të kriminalitetit. Kreu i Meduzës, krimi të organizuar, Edvin Krystaq Rama, ka shndruar parlamentin shqiptar në stofull të krimit dhe kriminelve. Standard, zoti Prera nuk e largoj, zotin Prera nuk e largoj fare Partia Socialiste. A e dini ju që Edmond Prenga, emri i tij vërtet, është i akuzuar për 10 vepra penale në Itali me këtë emër? A e dini ju se vetëm për këto vepra penale ka rekrutuar Edi Rama? Dje, deklaratat shokuese nga Brukseli, u detyrua ta t'i thotë të largohet. Vetëm u dorëzues dorëzohemi kurrë. Ne absolutisht do vazhdojmë betejën dhe unë jam i bindur që opozita do vazhdojmë betejën edhe me fuqi. Ato do e vendos grupi parlamentar. Nuk jam unë njëri më në vendimmarrjen e Partisë Demokratike. Jo, ne gaz lot sjellës. Unë atë që kam dënuar për në Kosovë, atë do ta dënoj edhe për në Shqipëri. Ne gaz lot sjellës nuk hedhin në parlament. Si Armandi dhe më të zinë se Armandi janë një numër shumë i madh deputetësh.